Shpejtësia e normave të lejuara dhe shoferë të dehur vazhdojnë të mbeten rrezik në rrugë, duke prodhuar aksidente me pasoja të rënda e humbje jetësh. Ky aks në më pak se një vit ka prodhuar 6 viktima, dhe shkaku ka qenë drejtimi i mjetit në gjendje të dehur, droguar dhe tej normave të shpejtësisë, të cilat maksimumin e kanë 90 km në orë. Kjo tabel detyruese vendosur disa herë në këtë aks, as përfilet nga shoferët si në rastin e këtij drejtuesi, që policia e ka kapur me 202 km në orë. Ky nuk është i vetmi rast, pasi në 4 ore e 30 minuta aksion, policia rrugore dhe njësia lëvizse e monitorimit, vetëm në këtë aks kanë hequr 24 leje drejtimi, 13 për shpejtësin e 11 për drejtim të mjetit në efektin e alkoolit. Një tjetër problem shqetësue si pas ekspertëve, mbetet edhe përdorimi i drograve nga shoferët e rinj, të cilët përgjatë natës e kthejnë këtë aks në pistë garash. Ende policia rrugore nuk e ka fituar testin e drogës në përdorim dhe aktualisht përdor testin e alkoolit në përmjet pajisjesh drager. Përdorimi i këtij aksi, thot policia rrugore, nga shkelësit e rrugës vjen edhe për faktin se është aksi pa monitoruar me kamera për të identifikuar shkelësit e rrugës që e kthejnë atë në pistë garash duke rrezikuar shoferët e tjerë.